kisha rikthejt sot sërish, kësoj radhe vjen për një rrëfim të rënditës. Mbjat që si pas ti ndodhë në burgjet e Kosovës, me emra do të flasim për shumë e shumë personaje, gjithashtu për rastin e Faton Hajrizit, por edhe të personave tjerë, të cilat vazhdojnë vuajtjen e dënimeve në burgjet e sigurisë së lartë në vend. Ibrahim, përshëndetje, mirë se erdhe në Kosova Today. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë jam Ibrahim Berisha, vi nga rendi Dukazinit, konkretisht nga fshati Kralan, komuna Gjakovës. Dhe rëfim, ju keni një eksperiencë të gjatë në burgje. A më nga dregoni se... Realisht, fillimisht kisha dashur një referu eksperiencë time që bëhet fjallë për 13 vite, që kam vujtë në vujtë i denimit padrejtësisht, së bashkë me dy persona, bëhet fjallë për një proces të kurdisën dhe të mundum, edhe në skenarin e akuzës është një implikum një person me influencë, me motive të hakmarës për shkak të raportit me pashmë që ka pas me ta. Ato ka shty dhe ka motivu hakmarja për shkak se unë kam një dioni për të bëma të tina. Në regull. Le të flasim pak për pjesën brenda grilave. Çfarë ndodhë realisht brenda grilave? Realisht, unë jam arrestu në moshën 20 vjeqare dhe jam transferu në qendër korrektuese në paraburgim. Faktin në burgin e PS, në qendër e paraburgimit, dhe aty ka qendër fazën e parë të hetime, dhe aty nuk është që jam trajtu ashkesh për kundar asaj që e kom pas një grevurie, ku s'kom që duhet 16 ditë. Këtë pjesë, si kur se e kemi të njohër nga intervista juaj e kaluar. Dhe të flasim pak për çështjen e burgjeve brenda. Si është atmosfera atje? Çfarë ndodhë realisht në burgjet e Kosovës? Atëherë në 2010, pasi mbenu, jam transferu në qendër korrektuese në Dobrav, dhe aty ku jam transferu në qendër korrektuese në Dobrav, për kundër asaj që qendra korrektuese oficer që operon aty, për kundër asaj që ata aty janë për mirëqenje dhe sigurit e burgosin, aty ka shumë dukurit negative që janë të theksuar, tu fillu nga korupcioni, shkeljet, diskriminimet, padritsit, dalimet, ndarjet zënore. Dalimet të këtë gjitha pika të dukurit negative. Nuk ka korupcion dhe qëfar lej korupcion? Korupcioni përfshin prej menajmentit, atëher shumë në fjallet, të qendës korruptuse, kur bëtë fjallet të blerja beneficionëm, e kon fjallet të vikendet, të burgosë nuk i përfitin të drejtat, për kundër asaj që ligji mbi ekzekutimin e sankcionit penale, gjithë të burgosët jam mundëson me gjysmë e dënimit, kër i përcën gjitha kriterët, kër ajo është në pavilion avancu me beneficione. Edhe kjo drejt i muhot, ndërsa ligji mbi ekzekutimin e sankcionit penale, që është në fuqi, jam mundëson të burgosët të trajtuar në mjë të barabartë. Dhe qëfar ndodhë me ato? Blerja beneficione bëhet për mes personat të ndryshëm, ose mund të them sekser, që dënum të mi pagu, pra vetëm pak, duhet mi pagu, edhe se po flisni shumë shpejt, edhe në burgjët e Kosovës ka sekser, ka po, ka korupcion, ka persona cilët u japë pare persona vësa kërë. Kjo është një mjë për dërkurit më të theksume, që në burgën e Dobravës në vazhdimësi janë ble dhe drejtat, kanë fjallën vikendet, pushimet familje, avancimet, besa kanë dhe ose kur edhe doshë me intervenu, edhe të aplikimin një vendet punës në burgën e Dobravës. Ku aji vendi punës paguat me një shumë ujore prej 20 euro. Prej 21 euro është vendi punës. Dhe edhe në këto raste... Në komponuan në Burgë Dobravës 11 vite, jenë pagu me një pagë 21 euro në mujtë. Mirë, të regom cëla është pjesa me vështirë brenda burgut. A ka, ne kemi parë, ne që nuk e kemi pasur fatin e keshë të jemi pjesë tyre, kemi parë situatat tila vetëm në për filma. Për sa pasqyrojnë ato realitetin? A ka nga cmime, dhunime, rahje, kërcnime brenda këtyri? Atëherë, duke përfshi gjitha këto dukuri, që unë kam qenë në shumicin rase dhe prezent, kur edhe të rase dhe kanë qenë atë kohë të ekspozume, konkretisht nga stafi i qendës korruptuese, edhe ka pas edhe dhunë. Stafi jo të burgosër, nuk po fletë për të burgosër, po fletë për stafin e burgut dhe primën ndaj të burgosër. Ndaj të burgosër. Stafi ndaj të burgosër në kohën atëherëshme, të në fjallet 2010 dhe 2014-15, ka bo dhunë fizike edhe psikologike në dajtë të burgosën, ta tyre që kanë bërë shkeljet regulores. Edhe kanë dalë jashtë kompetenzë. Ta tyre të burgosën që kanë bërë shkeljet regulores, shama kanë bërë probleme ose incidentet manëshme, ata stafi kanë bërë dhunë dajtë të burgosën. Qëfar loj dhunë e po bërë? I kanë rej, kanë me kështrajtu në forma ndryshme edhe mënyra brutale. A ka të drejt personit? Jo, nuk ka të drejt, është shkelje drejt atë njëreut, është edhe jashtë kompetenca tyne. Menajmenti i Burgut Dobravës e ka me lejtë edhe me regullohet që ato është për mirëqenje dhe sigurit burgosi, jo për tërtura aske shrajtime. Në këtë moment që na po flasim, a me ndoni se ka personat të cilët po keshrajtohen ende në Burgun e Dobravës? Ashtë, unë ka 2 vite që jem liru nga Burgut Dobravës, kështu që nuk kam informacione, kanë ndryshu gjendja keshrajtime, tërtura, shkeljeve dhe padrejtësive, është reduktu këgja shumë, me ardhen e levizive dhe ndosje.
Orë, kanë ndryshuar. Ne dalemi tek pjesa kur ju keni qenë brenda. Cila është një moment më i rëndit që e keni parë, që i kanë ndodhur? Po, shumë raste ku të burgosurit fizikisht janë kastratu dhunë fizike nga një siti Delta Bravës. Që në atë ku kanë nëpëru prej drejtorit asa qendre. Me urdhën tim të burgosit. Ku kupton me shumë dhunë fizike? Dhunë është re, ma tërtu fizikisht në prezencën e burgosit tjerë. Edhe në prezencën e dinume tjerë, me dhonë një mesaj tjeve si ajo që ka e gjenë, këto mund t'i gjenë edhe juve. Ka pas lëndime? Shumë raste, po, lëndime të rona fizike. Sidomos në kohën ku ne kemi, ku ne në shaj paknasive të kërkesa tona edhe padrejtësive që ne ka ndonë burg, ne kemi marë vendime dhe një futë në grevëria. Atë është themelua dhe këshili grevist, edhe atë kanë orë në përdhoma, i kanë zërë të burgos, i kanë qurë në përsala, i kanë rej, i kanë kësajtu në dhunë fizike brutale, kanë fjone. Ka pas edhe lëndime? Ka pas lëndime të ronda. O aty menajgjimenti burgut, ose ata e përorët, ose oficert, sigurisht kanë raportet mira dhe me stafin shëndetësor, stafin e spitalit. Kështu që i kanë mbulu. Shkolla më lartë. Pra, vetëm pak. Këtu po flasim për mbulimin e krimit nga stafi shëndetësor. Shumë thjesht. Gjithmonë si pas pretendimeve të tua. Po, sigurisht që po. Gjitha këto që i tham, edhe lartë përmendur, i ka të bëjë me dhunën fizike, psiqike, edhe kastratim. Ego pak zotëri Ibrahim se si shkon te krejtë. Pra, kur vjen te momenti që stafi ta mbrojë stafi mjekësor, stafin e personelit të burgut. Po, ata kanë raporte se aty është familiarizmi dhe nepotizmi, lidhje familjare. Shamë ka shumë lidhje familjare të fillu oficerët mbi kësyrësat e prorë, kanë shumë lidhje familjare. Nëse një burgosë ka një paknasi dhe i bën një ankesë ndaj oficerët apo mbi kësyrësit, atë ankesë ku e adresan, aja automatikisht kanë lidhje familjare, kanë fjallet të nepotizmi. Shumë që aja azesohet. Edhe në ma që li përseritën edhe dhunat edhe kestrajtimet, si shahakmare për shkakt të ankesë atyne. Qëfar bëjë në këto rastet e dhunës dhe kështë rajtimev? Ku realizoshin ato? Përdorëshin mjetë për... O, kam përdorë pandrek, edhe shkel ma grushta në forma ndryshme nga një siti Delta Bravës. Keni pas ndo një rast, kur ndo një nga shokët e të të bashkëvuajtësit e dënimit, është në dua rënd? Kom pas shumë rast, e që du me theksu një rast, i frizojt, o kon ideal i frizojt, edhe i ka pas një problem në pavionin 5 me një oficer, fakt ku ka shku oficer me mbyllë me bëmbonë nëmërimin, a i pahire ka prek me dirë, edhe stafë e di që kanë rejë, kanë matretu, kështë atë unë dhunë fizike, dykun gjatë gjithë javës, 3 herë në ditë e kanë rejë, fizikisht. 3 herë në ditë? 3 herë në ditë e kanë rejë. Bashkë një sitit e të bravës me urën drejtorit një sitit. Shpar ka ndodhë matë përsan? E di që është trajtu në spital, për sigurisht për të kanë mbulu, se të shkolla ma lartë e padrejtsis, është aty mbulohet drejtsia në dëbravë, me vitë mbulohet. E keni fjallën vetëm për institucionin Dubravës? E kom fjallën për përshi institucionin korektus Dubravës. Ka shumë të burgosën, edhe kësha bo thire dhe gjithë të burgosën, ishë burgosën, që në konë pjesë e dhunës fizike, psikologike, kesrejtimi, shkelje, padrejtësive, që dalin konkretisht edhe të përmenë emrat atyne që në të përfshim. Ta shumë së përdu më në shumë emrat atyne për shka që të asoj që nuk du me kompromitu emrin e tyne, për shka këtë nështa shumë rëthona, po besej që kom nda shumë burgosë, kam e thonë të vërtetën, për atëherë që ka ndodhë në vitin... Për jo, Rallet, që është momenti më i rëndë në burgën e Dubravës, që i keni përjetu personalisht, kush ishin personat që ta kanë shkaktu atë moment? Rallet, ka po sot që edhe mu personalisht nga boshkele edhe kestretime. Qëpa e forme? Formën e shkele më ka bo të shkelja drejtate mija, me ka muhu drejtate mija, unë e kom pos drejtë me gjysën e denimit me konë shvizu si beneficionën, ma ka muhu drejtën, ma ka refuzu pesër, me kur far drejtë. Për desa nuk konë shpikus... Por, më herët ju ndalët dhe falët pak për korupcionë. A me ndëni se drejta juaj është refuzu pikërisht si një karem për një akt tjetër korruptiv? Akt. Fakt ka qenë se të gjithë të burgosurit aty, o dosh me dhëmpare, me gjithë një person, një lidi, ose më të them një sekser, për me intervenu të drejtori i burgut ose të drejtori i panelit. Sa të manë burgut e kësë një panel. Ishin pjesë e burgut apo... Zakonisht kanë qenë menajgjimentit burgut, po dhe njësë të ndryshim jashim që kanë posë ndikim, influencë. Edhe, si ndodhëte? Ndodhëte që nëse nuk je një lidhe me dëpërtu drejtë e drejtorat e burgut, ata ka me të rafëzu me automatizm të drejtën tonë, kështu që mu me ka rafëzu për 5 herë, herën e 5 të ku marë. E kom plëcu gjitha drejtët si burgosën... Dhe si e morë në fund nëse vetëm e ke marë? E kom marë se kom gjithë një intervenim edhe kom dëpërtu. Pra dhe ju e keni ndjek rrugën e shkeljes e ligjit për me përfitu benefitet të cilat ligji u amundësën? Fillimisht duhet të sërëvëm. Une si burgosën për kundër asajt trajtimit, kom pas të drejtë në shfrytëzimit vikendit, edhe i kom plëcu gjitha kriteret, duke fillu pra e saj që më konë pavirin avancum, kom kry shkollë, kom kry kurset, trajnime, im konë angazhum punë,
jam kon në shkallën e ritualizimit në pavilionin e punës me beneficione, kështu që më ka taku si drejt. Mu më është më huaj drejta, kështu që nuk ka pas alternativë tjetër përveç asaj me gjetë një intervenim që më ta dhon drejtën tonë. Por fatkeqësisht kjo. Gjatë kohës së gjatë në burg ju keni takuar edhe personazhe të ndryshme. Një ndër ta ka qenë edhe Fatoni, nëse nuk gabaj. Fatën Arizin unë e kom njoftë prej fillimit të burgut, po realisht e kom njoftë në distancë për shkak se ka qenë në pavionin 8, unë po në fillim kam qenë pavionin 3, 4, 5 dhe 6, po ka fundi pa 3-4 vjetë para se më liru, jem konë në pavionin 3 me të dhe në pavionin 5. Dhe cilë ishte Fatën Arizi brenda burgut? Fatën Arizin unë jem taku me të fizikisht, jem shoqëru, kemi marë pjesë bashkë në aktivitetet sportive, kemi bo sport natyrë, kemi folë për temat ndryshme të përfshi jetën dinamike në jetës, kemi shkëmbin për eksperienca tona me në burgut, kështu që ka qenë një djallë pozitiv, në kuptimin asaj ka qenë edhe shumë hiperaktiv, o konë shumë angazhum në aktivitete, edhe qasë atina o konë një djallë i rehabilitum, risalizum, kështu që e ka posë me dhe pozitiv. Sepse ka shumë informata, gjithashtu dhe dezinformata në lidhje me këtë emër. Jeni ndjerën të njerë i rëzikuar apo i cenuar ngaj? Jo, absolut, ajo ka një djalë shumë i pjekën, i matën, djalë i zutë, me më thonë inteligent, edhe për kundra sajna, ajo gjithmonë ju kepë shilat burgosën të ri, që tjenë kujdishëm, tjenë kujdeshëm, tjenë dhe menëshëm, për shkak se gjdo përgjithsi i fatërot aty në. O qëfar aktivitete, shtatë, se ka qenë shumë hiperaktiv? E, hiperaktiv, konë fjallë, o konë angazhum në aktivitete sportive, o konë një djalë gjallënik, o konë kreativ, o konë thjesht bashkëpunus me denum, o konë tip social, edhe thjesht o konë i përshtatshëm me gjitha kategoritet burgosën. Por si shkon puna? Ka ndasi brenda burgut, ka klanet të ndryshme të cilat punojnë për interesat njëri tjetrit? Kone më heshme ka pas, ka funksionu, më me thana, dhe ka ndikua e psikologjia të urmës, po kone fundit jo, po më me thonë që Fatoni u kone ideal, që u kone i përshtatëshëm, u kone ideal në kuptimin asaj pozitiv, edhe që limit tina primorë u kone që sa ma shpet me përfundu burgën, më martu, me kryu familje, me këthi jetës edhe me kontribu familjes. U folë shumë për kestrajtimin e ti brenda burgut. Qfar informacione keni jo? Po, unë e kom bisedu me ta përsalisht edhe është kestrajtu shumë. Konkretisht ka qenë viktim e vazhdimësive të kestrajtimin për shkak të aktivitetin e tina që e lidhën brenda burgut, të përfshi aratisjet edhe problemet e maheshme që jenë theksume. Nuk do shta mund shumë ato që për të kalume ti nuk di kur gjonë, përveç asoj si e njën bërgë edhe si pas asoj që më të tërgë. Po që farë kestrajtime ka posë? Për shemë dhe ka rrasë ku më ka tërgu Fatën Arizi se ajo është kestrajtu nga një siti Delta Brava, ka posë dhunë fizike në prezencë... Ka posë emre një siti? Delta Brava. Oke, Delta Brava. Delta Brava, një siti intervenus. Po? Edhe thëtë ku në kuën ku është aratis, është ka ku ishtë drejtuja të hershëm Sokol Zogë. Thot me urdhën Sokol Zogit është rej o kështetu. E kjo Sokol Zogit në të kona të hershme ka qenë drejtor, edhe mu përsalesh më ka bo shkeli, më ka bo padritësi, o konë shumë i padrejt, edhe ajë se kam rejtu asë me shkeli mena për i betit burgit. Po, fatkecisht, ajë ka qenë argati sistemit, edhe e kam brojt, o konë një person shumë i kompromitum, edhe gjithë edhim që ka qenë kategorikisht i padrejt, edhe resmi hoxha. Po, qëfar padrejtësi shu ka bërë juve, konkretisht? Të drejta vekjende, të drejta të mija që këmë kontaktu për mes telefonit, e këmë kontaktu... Të kështë e personi që... Aje është Sokol Zogi, ishtë drejtori komisari Burgjë, ka qenë edhe drejtori Burgjë, këtë në bo komisari Burgjë, aje thjesht nuk në merë këtë parasysh këtë atona, edhe konë shumë abuzus në dajtë burgosni. Po e din gjithë, edhe Fatën Arizi vetëm ka të regu që në dajtë ti ka shkaktu dhunë me urdhën të komisarit atërshëm Sokol Zogët. Thuhet se i njëti... Ka folë shumë keqë në sëndërprej, ka folë shumë që ka kastratu edhe kjo belaj e qunë të plaku i keqë, kjo Shemsi Harizi, të cilët gjithë dënumët të ka një përshtypje shumë keqe për ta, për shkak se ajo nuk e ka trajtu mirë burgosin. E njën e personalisht? Po, kom taku, e një po. Tregana pak profilin e ti. Unë me tonë nuk është që kom posë, e ka qenë zavens dritor, edhe në kuhën e greves, unë kam qenë si përfajsus i greval, edhe kemi taku të shkolla, o ka një tip shumë i mbyllë, një tip indiferent dhe burgosin, nuk e kështë parasysh qasin as dhe burgosin. Thjesht të konë një person i pamëshirëshëm. Ne kemi qytë plak i keqë. A thuet se Fatën Arizin dikush e morin qafë brenda burgët? Une ato, si pas historis tina, moshën asaj që është arrestu dhe ka prejtu dhunë, kestrajtime, thjesht është abuzu me atë person, edhe sigurisht që përshkak atyre gjithë kestrajtime që aje ku dhe vete ka publiku në video në fundit, ku thotë në burgën e Smekunicës, ka pas kestrajtimi psikologjike, që ato për mu jenë shumë të bëndshme dhe të mundshme, se të njëtët e kom përritu dhe vetë, edhe thëtë kom pas nga stafi atyrshme, të përfshi dhe drejtojnë e burgut. Thëtë më kanë provoku, më kanë fym, më kanë fëndu,
i kanë zitë të burgosit tjerë që me më nëshmu me më fymë, më kanë qutë në vendet punës me orarët pacaktume, me bulu vendet e në policit, a i ka qenë tjeshtë një provokim me dashi që ato me nëzitë për mi huve beneficionet. Kështu që a i për me eskalua se si të atë të thotë ko marë një vendim, ose me lëndu vetë vetën, ose më largu për se sianë. Kështu që a i ka vendosë më largu. Kujti kom vendonë? Humbja e beneficionet. Humbja e beneficionet sigurisht është shkon në dëm të dënuarit, po ka momente ku presioni mall psikologjik vjen momente që njëri me vendimet thjesht pa motora ose dëlash. Keni pasur ndonjë koleg në burg që si pasojë presionit psikologjik ka bërë ndonjë veprim të pamë. Unë do ta elaboroj një rast, unë personalisht ku kam qenë para se me kon shfrytëzuesi i vikendit kur kam aplikuar pesë herë për drejtë në vikendit që më kanë refuzuar. Edhe thjesht ma neglizhoheshin në rastet sikur diçka se s'është e nevojshme për ty ose diçka se thjesht një trajtim ju i barabart me burgosin e tjerë, kështu që menaxhimenti i burgut mund ka nxit edhe më ka shty se ku ndon në vikend për jetë po mos u kthypi vikendin më. Po tu nis para saqë nuk kam ikoni vetësh, mi përgjeshin për veprimet e mia, kështu që komendos më kthy. Amo menaxhimenti i burgut dobrava se më ka nxit mos më kthy. Ka raste sa nuk kush kesh atë një provë. Po dhe jo e keni pasi denë ratë. Ka nxit, jo ratisës, po nuk ndon vikend. Mos kthimet. Çash më ka nxit stafi, çan ka bë në kësë trajtime në atë formë, se me drejtët e mija mi kanë shkel, edhe trajtimi jo i barabartë, kjo ka ndodhë si shahak marja, është shkak të kalu me stame në burg, të përfshi aktivitetet e mija që lidhen me aktivitetet që ka të bëjtë me bojkotën, me greva turiz, edhe gjithë mund e kom grejtë shkelje dhe padreci që në botë në burg. Se të ka posë shumë shkelje padreci. Gjithë mund e kom konizashëm edhe jam kom thonë, sy që jenë padrejt, jenë korruptum, jenë poshtër. Në bisedat me stafin ju keni aluduar edhe në nxitje në vetvrasje. Ka pas raste tilla? Realisht çështja e fenomenit të vrasjes unë besoj sipas asaj që një karakterin e burgosën edhe mentalitetin e burgosën ka shumë ndikime të motivuar mendoj që direkt edhe duhet të bëhet një tim i mirë fill ose duhet të bëhet një ekip special që të trajtojë këto raste. Ke ndonjë rast specifik që po ju kujtohet? Ka shumë raste që pa marrë shembull një burgosën ka qenë në pavionin Kaç, ai ka kërku me shku të mjekë, ka pas një dhimë me të malën, është ka qenë pjesë e abuzimit, më me thonë ashtë nga të burgosë, po dhe nga stafi, edhe ai saj që ka kërku, stafi e ka kesë trajtu, edhe ka orë në të si momente kër ka dojnë nashë me thonë njështë vetë vetës, ose u thuj shpirtnisht, se unë e kuptoj pozicionit burgosit, e di ku është një situatë të izolume, ku nuk ka përkraje, ku nuk ka mbështetje morale, ai automatikisht thehet shpirtnisht dhe humb besimin në vetë vete, edhe vjen deri në momentet që me lëndu vetë vetën. Ka kryer vetë vrasë? Ka kryer vetë vrasë, ka hyrë në fush balon, ka qenë djalë në moshën 20 vjeçare, nuk ka pas motiv tjetër se ka shty për pas presionit psikologjik. Kështu që mendoj se gjitha vetë vrasë. Presioni psikologjik e kishte një burim. Burimi është që, burimi është kështu. Aty dënum për shembull i rrim i kry, tas dënumve për shembull stafi. Oficerëve se e prorë, ose mbikëshyrës, ose ata oficerë i krojët. Në vazhdimësi, bojnë presion, dhunë psikologjik. Nuk ja bojnë të drejtat, kura i bojnë një kërkes, ati ja zësojnë, në tëna format e mërshme, dhe me thonë, ati i bojnë kompleks, edhaj në pamundësi për me gjithë një të drejtë, muan ku për drejtë, një ankesë më ku drejtën e vetë, vjen dhe një moment, përshka kësë ndikon në ashtë adhanë bjeti izolimit, edhe në shaj paknasie për të bon janë kesë për detet ti, na vjen në një moment që ai mund të thejet edhe shpirt nështë, kalon në atë fazën depresionit, kur në afektet i në mendorë. Në kërë gana në kesa, apo të shka t'ilë vratë? Aty më në burgut është pa themelu inspektorati burgjëm, unë personalisht këmë posë kontakte disa herë me ta, më në thonë katë herë, edhe sa herë që këmë kontaktu me ta, thjeshtë kanë qenë vetëm në inspektorat formal, kur gjo nuk ka bodi qka për burgë, nuk e di në asë. Pra asë njerës ka ndryshu të shosja apo gjendja të burgosë. Ata bele mund vjen gjëna që shteti ka dhonë poga për ta. Një... U gjithë s'ka më bërgë. Burgë i Dëbrovës është i përfshirë në shkelje diskriminim për drejtësit e kom fjallën për tërshëm. Zdi sa herin shkarku me nëzimentet edhe kur ta njës nuk ka më përgjësi. Nuk është punta veqë mu shkarku, po do në mora dhe përgjësi, aty ka bëjt me përgjësi penale. Nëse të kusht, shkon vetëmi, kanë qutë burgosën që ta ma një rast, kanë qutë burgosën vetëmi me smundje të ronda ndryshme, që ka lëngu për i smundje epilepsis, edhe me nxes deli vdekun aji, aji përgjësi dikuj të akën. Kur s'ka marrë përgjësi, aty mbulon rastet. Pra, kemi pas rastet të tila, edhe nuk ka marrë përgjësi të kush për vdekjen e personave. E mbulon me letra, me formularat të që i plëtsojnë ata dhe me raportet të miksis. A ju keni takuar shumë personaje brenda këti institucioni. Një ndërta me interes publik është edhe Bedrik Rasnishi. Si e keni takuar? Unë Bedrik Rasnishi nuk kom taku kështu fizikisht, po e një, edhe kom përcjellë rastin e tina, edhe disën
Unë, sa i përket Bedrek Asnicit, besoj që ajo është viktim e padrejtësive, për shkak se në kuadrat... Por po flasim gjithmonë për çështjet në burg, për arsye se ato çështje të tjera... Po, kështë ato është me lidha me ato se edhe ato kanë ndërhyrë shumë për jashtë, njerëz ndërhyrë shumë për jashtë në burg. Për Bedrin? Po, jo Bedrin, po gjithëm, përsalesht tonë kanë ndërhyrë njerëz për jashtë, më kanë bërë shkile padrejtësi, për shkak probleme të mëhershme që më pas jashtë. Të përfshi ata persona që kanë përfshin procesin tam të mundum. Kanë diku më në burg sepse kanë lidhje pin kafe, hajnë drejka me për trofta. Po, dhe jo mendoni se një fat i tillë, fat të tillë kanë të gjithë të burgosurit? Shumica aty që kanë probleme me njerëz të fuqishëm, me konfial njerëz me influencë, sigurisht që kanë ndërhyer edhe nga jashtë, edhe kanë ndikime me shkaktu shkelje, padrejtësi, dhunë fizike, psikologjike në forma ndryshme. Kështu që sa përket asit Bedris, edhe ai është dëshmitar i shumë dukurive negative, kështu që nëse ati mundsohet me dhënë intervistë, ai ka shumë çka më ka dhënë për por ai e dha një intervistë së fundi. Pa e s'ka bujt me përmbledhë, gjithë ato se dhe kompojnë të rëvisin tina, nuk ka përshka u solidarizu me qeshtin e fatonit, se ka pas shok, edhe nuk ka mujt me dhonë ato qa është doshtë, po ati nuk i mundësohët një intervist përshka kësa i dinë shumë sane për burgun e siguriris edhe burgjëv tjera, përshka si të bon shkelje pa drejtësi. Por si me ndonjë për trajtimin e ti në burgë, merë një trajtim, dini të osë fare rashjet? Nëse njëse për asoj se sa vite është ajnë burgë, ati nuk është heqa ajo kategoria, besoj që ajo tash i plëcon kriterë, sa është përfundim dënimit, edhe gjykata kohën e fundit të ka vërtetu që ajo është një person që është ka trajtuar jo në mënyrë të drejtë për shkak se ka lejuar pe akuzën, kështu që në shkallë ndikimit për jashtë dhe bëjnë vetën që ai por ju thatë se din shumë gjëra. Çfarë gjëra janë ato? Unë për gjitha dhunën fizike, kestrajtimet, abuzimet, shkeljet, diskriminimet, padrejtësit, korrupsionit dhe gjitha dukurit që janë të ekspozuar në kohë atësh me burg Bedrek Asnicit din. Dhe mendoni se një ditë Bedrek Asnicit ai Bedria do të thotë se nuk ka frikë për tyne, se s'ka pas asher. Asu s'ka frikë absolut pe jashtë personi s'ka frikë. Këto që e thëmë këtë këmë thonë të dhe më bërgë, pa të më bërgë më dhe hua ngritë zonin, në pa mundësi për me trajtu që është që ti ngritë, atërë në një postë pa mundë shumë, kështu që edhe Bedria në shakot dhe dinum tjërë, ne imi në konsulta në edhe me të burgosën tjërë, që shumë shpet do të themelohet shëqatat të burgosën, edhe do të i përfasojt kërkesat të burgosën. Jo janë duke themelohet? Po, sigurisht që po. A është vetëm pëndalimi pak të kë profili Bedrek Asnicit. E njënë vetëm Bedrin, apo e njënë familjarë? E njënë Bedrin, tash nuk do shtë amon shuqyush tek, po unë besoj që Bedria është viktim e padrejtësive. Por, keni kontakte me familjen e ti? E një ofre i kemë atër, atër në fshatit të rjak i kemë ofre, që të këmë dhe dojtë. Kanë shprejur ata ndo një shqecim, ndo njarë në lidhe me shëndetin e ti, në lidhe... Realisht nuk është që kom bisedu shumë këtë pjesë, nuk majtë edhe me vlati e një vlaun e tina, kom njoftë edhe ma herët, sigurisht ndajti i bon shkelje, për shkak saj nuk i gëzën ato beneficionit që i takojnë, si pas ligjit e regulorës që është në fuqi. Cilat beneficione i takojnë Bedri Krasnicit? Unë e besoj që ati për vite me rallat është dashë një hysh kategoria, për shkak sa i tash nuk është përsen një rëzikshëm, është ofër përfundimit dënimit, kështu që nuk besoj që praqet një rëzikshë në shushinia për diqka. Asaj, as komunitetin nuk besoj që rëzikohet për tina, po ajo është qështë që dukush e bënë në shlamë të tema dhe qëllimisht. Por nëse ngrisim një paralele, edhe faton a i rizis funde, edhe ju jo thatë, shije i si i risocializuar edhe në gjendit mirë, që farë me ndonë nëse e shtyri ta ndërmarë aktin e funde? Faton a i rizin e ka shty, me thonë, kjo përgjësi i fatërohet burgit Smekovnicës, ku a e thëtë vetë. Burgit Smekovnicës i ka shaktu dhunë psikologjike, kam fjole me ka kështë tretu, e ka provoku në format të ndryshme, për teja soj që aje ka përbalu. Edhe një karakteri til, me profil til, e ka post pa mëshmi përbalu një situatë. Kështu që aje ka vendosur... Por pëse dohej ta maltretonin atë karakter atë? Po, është për... Kjo ndodhë si shrehakmore për shkak kalumës, që përfshjit në aktivitet në aratisis. Se në kuën kështë aratis, aje dukësh është shraku, dukësh ka marë përgjësi, jenë largu për pozita, se ta pozita të bërgjerujnë me fanatizm, për shkak se përfitojnë. Burgin drejtojt e shojnë si biznes. Vetëmi drejtojt që kësha doshme përmenë në burg që ka ndërshu gjendin e ka përmesu, më me thonë gjendin e të burgosni ose beneficionit që i vëllëm në shtes, edhe që ka mundësu një trajtim mirë burgos, është Ismail Librani. Kjo është një për drejtorat, ma të mirë që këmë takun burg për 13 vite, që të burgosit i trajtojnë një të barabart, ja ka mundësu burgosin aja dhe Ministria Drejtsis, që me 8 vite me shku në burg në Smekovnicët, edhe ka mundësu të burgosin me dalë jashtë të burgën në punu. Kjo ka ndikun mirë në të burgosit edhe të mirë në institucioni korektus. Sepse ka prandalu që tha aktivitetet tja që mundin të punëshme. Nëse situata në burgje do të ishte ideale, me ndonjë se do të kishim sot fatonin? Po, pa tjetë që po.
sukur burgis me kornicës edhe burgje tjera mos e kishin shkaktuar, mos ta kishin rritur atë mos sa i më dal jashtë vetes, edhe sigurisht ajo koni thym shpirtërisht, sepse nëse keni përcjellë dhe deklaratën tina kur ai shprehimisht deklaron se është kestratu në mënyrë abnormale, pse dhuna psikologjike janë shumë herë është shumë më ndihmë sa dhuna fizike. Sa ajo dhuna fizike përballohet, është e kalueshme, a dhuna psikologjike është e pamundshme. Kështu që ai nuk thotë nuk ka pas zgjidhje tjetër. Edhe po fatkeqësisht nuk ka drejtësi të mirë fillt në burgjet e Kosovës, edhe kjo ka ndodhur që ajo është kestratuar në atë formë se sot ka ndodhur rasti për shkak se ai është për shkak se burgu mendoj që është përgjithësi edhe duhet të fatërohet. Unë nuk di pse institucionet tona nuk dhanë aty në përgjithësi. Edhe besoj që lëshimi i këtij rastit, për rastin e Fatonit, ku besimin edhe institucionet tona. Është qartë. Zotëri Ibrahim, ne në takimin e radhës do të bisedojmë patjetër për shoqatën e të burgosurve dhe të gjitha detyrat që do t'i merë ajo në lidhje me të mbrojtën, me mbrojtjen e të drejtave tyre. Për ne është shumë kënaqësi të kemi sot në Klan Kosova, shpresojmë që edhe në të ardhmen të kemi me projekte të cilat do t'i ndihmojnë gjithmonë edhe atë pjesë shoqërisë. Për shkak kohësh në thoshë nuk më dha shumë mundësi atë me fol shumë për eksperiencën e Mendburg, për shkak shkelje padrejtësive diskriminimi, po kisha dash mund shumë të këta e komisarit atëherëm që mendoj se ta komisari Resmi Hoxha, Sokol Zogi, edhe ky që i quajmë na plaku i keq, ky është më se rrizi këta janë personat që mendoj që janë kont papashtashëm për institucionin korruptues, edhe që të burgosin nuk e kanë trajtuar mirë të barabartë. E qartë, ju faleminderit shumë për prezencën e juaj në studio. Të mira. Atëherë në këtë blok kishim gjithmonë një realitet sipas zotëri Ibrahim Berishës, e ndërsa para se të shkëputemi me marketing, ju tregoj se në vazhdim do të diskutojmë për disa vrasje të grave të cilat ndodhen në Kosovë e gjithashtu edhe në Shqipëri. Çka po i shkakton këto, apo i ndërmarrin masat e duhura dhe realisht çfarë ndodhi në të gjitha këto skena, e kuptojmë pas marketingut.